Buxheti për vitin 2022 nuk merr pëlqimin e presidentit. Për herë të tretë Ilir Meta i kthen për rishqyrtim ligjin më të rëndësishëm fiskal maxhorancës socialiste, duke nënvizuar se ai nuk reflekton nevojat e qytetarëve në një kohë kur pritet një val tjetër rritje çmimesh. Në realitet nuk ka rritje të ardhurave reale në vitin 2022 krahasuar me vitin 2021. Përkundrazi, ka ulje dhe performanca e mbledhjes së të ardhurave parashikohet të përkeqësohet në vazhdim. Ndërkohë që prishmëria rritjes së çmimeve për vitin 2022 do të jetë në një nivel më të lartë se në vitin 2021. Sektori që ka shqetësuar më shumë presidentin është bujqësia, që sipas tij nuk merr mbështetjen e duhur buxhetore dhe ka shkaktuar indignatën e fermerëve. Moskujdesi politikave fiskale ndaj sektorit të bujqësisë ka shkaktuar protesta masive të fermerëve. Ky buxhet i vitit 2022 nuk reflekton përpjekjet reale për të përmbushur kërkesat për mbështetje të fermerëve shqiptar. Argumentet presidenciale, aq më shumë kur bëhet fjalë për buxhet vjetor, nuk janë marrë në konsiderat nga maxhoranca socialiste, e cila nisur nga precedentet me buxhetet e viteve 2019 dhe 2021, duke se e priste një lëvizje të tillë duke parashikuar në agjendën parlamentare dhe dy seanca të tjera për këtë vit. Edhe presidenti nuk pret që socialistët të veprojnë ndryshe këtë herë, ndaj më shumë se sa të binden ndërgjegjen e deputetëve. Shfrytëzoi mundësinë për t'i dërguar një mesazh të qartë për socialistët, se paqe me ta nuk ka. Dhe pse publikisë së fundi është marrë me një armik tjetër, Lulzim Bashën.